Le ta bëjmë këtë, ikëse! The galaxy's attacked by a terrible foe. A true hero needs to find a way to go. To fight against this mysterious threat. To set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind. As you set off on a mission to find. Shko atje! Somewhere below you will fossilize. And the voice of my master can call you to the blind. You can see Spektrobes. Somewhere below you will fossilize. And the voice fighting in battle to save the galaxy. Përgatitu një përbëdim. Roland, kemi dy armish në mbrapa, ktheu në manovrën tjetër. Ha! Roland, e kuptove? Forca, ata janë vetëm dy zvarritës. Miru pafshim, djema. Dhe një i tret, drejtorës 12. Ha, dhe një tjetër, një goditi e radhës. Shikoj e mirë, se mos a shpërthen. Në asë një mënyrë, ti thjesht ti! A i mund t'i besoj instiktit e ti pak si shumë? Ti është puna me ty? Qfar? Unë të thërita për ndim, jo për palaco cirku. Meri më seriozisht gjërat. Më fal, unë mendova që ishte më zgjuar që të... Pra ti mendove se do t'ishte bukur dhe ti shkatrove motorët. Unë mora dy goditje direkte, Xhina. Po për ne të dy. Ne do t'ishim kritësisht të pambrojtur. Hej, ankohë në sistemin i inxinjerve, jo tek mua. Por unë... Po çpatem i goc. Maya. Mjeshtri Krodz. Bëra një gabim të madh që ta besova ty, kultivimin e spektrobëve. Jo, faza e madhe ka qenë një sukses, duke hitur ata është bërë ndërlikuar, por... Ky është një material rubi. Jepi atyre këtë dhe rritja e tyre do të evoluoj. Tani më bëj gati një ushtri për spektrobëve të errësirës. Dhe nuk ka justifikime. Po, mjeshtër.